Përshëndetje, çuna, dhe mirë se keni ardhur në këtë video të re. Sot, çuna, do losim FC Mobile. Dhe do ju tregoj se çfarë super lojtarësh më kanë qëlluar sot. Atëherë, një më ka që e kam marr Kunden 115 overall, e kam trenuar dhe më ka qëlluar Kujot 115, prapë e kam trenuar dhe më ka qëlluar Brahim Diaz dhe këtu ky lojtar al këtë kam kosha kam marrë. Tash po të ve këtë, po ta ve me B overall. Po, B overall. Tash këtë Park Ji-sung do heq unë. Dhe në vend Park Ji-sung do ve këtë. Kujotin, sa të i bëj rank up. Dhe do përpiqemi të trenojmë Kunden që të shkojmë sa më shumë overall. Dhe të shohim mos bëjmë disa lojra. Të shohim këtu. E plus kotio, që e loj. Okej. Shkojmë, bëjmë një loj këtu. Ta provojmë një herë këtu në VS, prit, në këtu kë head to head. Dhe ja ku jemi, do bëjmë një loj këtu kë liga. Si e shikoni këtu është parë Huma 3-0. S'ka ga, aso loj është. Do bëjmë një loj këtu, sa pranon dish nga njëri. Presim sa të pranojnë nga njëri. Dhe që e pranuan, e pranuan këto ke liga, e pranuan në ftesën, njëri e pranoi, dhe të shohim nëse e fort. 170, 170, 115, jam me fort unë. Po me overallin jemi i lloj. Shpresojmë ta fitojmë këtë. Dhe mos harroni të bëni like, subscribe për më shumë video. Nëse shkojmë një 70 suba brenda 2 muajve, do ketë video me Free Fire ose Roblox. Okej. Okej, e pasoj Pedro Neto, Park Ji-sung. Park Ji-sung dhe okej, Park Ji-sung e pasoj ke Kunde, kjo super mbrojtës, Kundeja. Kunde. Mos. A Kundeja Pedro Neto. Se una trova. Okej, Pedro. Pedro. Pedro Neto dhe pason dhe godit, ja, gol, ja. Jashtë. Nuk shkoi gol. Okej. Shpejt i vjen. Shpejt këtu do ikë. Ky Park Ji-sung do ikë. Dhe do fus atë, që ka, do fus Kojotin. Dhe okej. Okej. Rafinha dhe e ndalon mbrojtësi. Veron. Një cross dhe gol Rafinha. Dhe erdhi goli i parë ndeshjes. Mos harroni të bëni like, subscribe për më shumë video. Okej. Dhe hongëm golin. Jo, priti Neuer, bravo Neuer. Okej, Rafinha. Vitinha, what? Rafinha, Rafinha përpara, Rafinha, Rafinha, Rafinha vazhdon, Rafinha vazhdon aty. Një pa u shut të përvem fatin dhe e pret. Për pak fare nuk është më hy. Okej, Marquinhos, çfarë salvatazhi. Okej, dhe Kukurea. Es, Rafinha, mos. Kundeja, super lojtar, Kundeja. Kundeja pason ke, në nuk mundet, e kap Harry Kane topin, Palmer dhe e kap Rodri. Palmer, bravo Pedro Neto, Pedro, Pedro, Pedro Neto, as, një cross, dhe e gjon topin kundërshtari. Okej, mbaroi pjesa parë. Dhe filloi pjesa e dytë. Okej. Top level. Okej. Dhe Mbappe. Mbappe, çfarë super lojtar është Mbappe? Veron aty. Okej, në paso ke Rafinha, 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 çfarë shpejtësie, çfarë shpejtësie dhe mos nuk e bëm dot golin. Dhe Veron, paso ke Harry Kane dhe Rodri, ndalon. Veron, prapa aty super lojtar. Veron, një cross ke Rafinha, një cross dhe një pasim se nuk ishte cross. Goditja dhe Pedro dhe devion Diogo Costa e kap. Hec Kuria. Stoichkov dhe bravo Iniesta. Rafinha, Rafinha kundër Kondes, dy lojtarët të Barcelonës. Dhe Harry Kane, super gol, do shohim këtë. Mos harroni të bëni like, subscribe për më shumë video. Dhe qa super goli. Super golësh. Se qëm një kështu, një stickers. Dhe Harry Kane. Dhe Marquinhos, një statu. Paso ke Pedro Neto, Pedro Neto për para, Pedro Neto, Pedro Neto për para, Pedro, Pedro Neto, një cross, një cross ke Park Ji-sung dhe goditja jashtë. Dhe rëvënje fundore. Okej. Mbappe e pason ke Stoichkov, Stoichkov driblime dhe Marquinhos. Kunde, paso ke Pedro Neto, Pedro Neto ty, Pedro Neto, Pedro Neto e paso ke Kunde, Kunde dhe Park Ji-sung dhe një power shot, një i Kunde se ka Diogo Costa. Okej, mbaroi ndeshja që na fitum 2-0. Super ndeshje. Mos harroni të bëni like, subscribe për më shumë video. Dhe victoria jonë 2-0. Mos harroni të bëni like, subscribe, si që ju thash. Okej. Tu s'ka në njëri li. Okej. Dhe të shohim. Dhe kjo ishte video për sot, çuna, shpresoj të ketë pëlqyer, mos harroni të bëni like, subscribe dhe shihemi në videon e radhës. Bye bye.